Përshëndetje, unë jam Njomza, edhe punoj me fëmijë për zhvillimin e hershëm të fëmijëve, ndërkohë që unë kam fillu me punu libra sensorik, e që sot kam një prezentu librin sensorik të punu nga unë. Sot këtu në faqen e parë kemi numrat të cilat kanë domethënien e numrave dhe numrat që ju vetëm po i shihni me figurë. Këtu janë rruzat, ndërkohë që është numri 1 dhe këtu është një rruz, edhe i numëron 1, këtu është numri 1. Këto janë 2 rruza dhe këto është numri 2. Ndërkohë, thirrët libri sensorik për shkak se zhvillon sensorikën e fëmijëve dhe zhvillimin e tyre të muskujt të vegjël, dhe ndërkohë edhe mëson për zhvillimin e hershëm të tyre që ka ndikim më vonë për zhvillimin më të mirë tek truri juaj. Ndërkohë, këtu jemi te format gjeometrike, të cilat i vendosni merrni nga këtu tek kjo forma këtu, ndërkohë që edhe këtu i mësonin forma gjeometrike, ndërkohë që zhvilloni edhe koordinimin sy-duar dhe normal, duke i marrë këto forma dhe duke i mësu të gjitha një nga një. Këtu kemi ngjyrat që bashkonin ngjyrën e verdhë me këtë pjesën këtu, ndërkohë që edhe ka ndikimin e zhvillimit të muskujve të vegjël edhe kjo, po që edhe kjo për shkak se ka zhvillimin e koncentrimit sy dhe duar. Këtu kemi numrat që një rruzë është këto dhe një rruzë e butë është këtu domethënë dhe numri 1 është këtu me një material më të fortë që zhvillon edhe mësimin e materialeve të ndryshme tek libri sensorik, që veç e ka qët efekt dhe qët arsye pse është formu ky libër, ndërkohë që edhe i mëson numrat dhe i mëson materialet, po edhe mëson fjalën hape edhe mbylle. Këtu kemi format e ndryshme, të cilat janë një formë është më e madhe dhe tjetra më e vogël, duke i mësuar format më e madhe dhe më e vogël, dhe i kemi ngjyrat të cilat kemi me i bashku ngjyrat e njëjta, duke i mësuar ngjyrat. Këtu kemi fustanin, të cilat ka ndikimin me e zhvillu edhe të fëmijët se si ata munden me u veshë edhe vetë, duke i shpërtheku pullat, dhe ndërkohë që edhe këto munden me i mësu edhe ngjyrat duke i pa. Këto janë flokët të cilat janë formu nga peni, dhe e ka qëllimin dhe efektin për me i mësu fëmijët se si ata munden me i bo flokët vetë, ndërkohë që veç janë efekti që me i largu kukullat, të cilat blihen dhe munden me bo diçka vetë për mes penit, si që unë e kom bo. Këtu kemi një patik të improvizuar dhe edhe kjo e ka efektin që munden me mësu fëmijët për mes kësaj këti libri me mësu se qysh ata duhet me u vesh vetë dhe ndërkohë mos me pas me u kanë të pavarun. Këtu kemi materialet nga natyra të cilat i kom bo me qëllim për shkak se munden me mësu se natyra ka vlerën e vetë edhe munden me mësu se cili material është kë dhe cili është kë duke e bo krahasimin me drunin dhe me pjesën e pishës që unë e kom vendosë këtë. Ky ishte domethënë libri sensorik, i cili mundeni me bo dhe jo të shtëpitë juaja, po domethënë që mundeni me bo vetëm këtë libër, për shkak se ky libër ka rrjedhë prej murit sensorik që unë e kam bo me fëmijët që unë e punoj, ndërkohë mundeni me bo dhe lloje të ndryshme të mureve sensorike me gjëra të ndryshme që kanë ndikim edhe për zhvillimin e durve dhe zhvillimin e muskujve të vegjël të durve gjatë asaj lloje që bëni në murin sensorik. Nuk është ky i vetmi libër që mundeni me bo ju, për shkak se ka gjëra të ndryshme që munden me i bo fëmijët me punim dore, gjë që kjo është libër nuk është libër i thjesht për me u bo nga fëmijët, po munden me u bo në bashkëpunim me nanat, po ndikimi mesazhi i këtij libri është për shkak se nanat më mësu me i bo fëmijëve gjëra të ndryshme bashkë me ta, në bashkëpunim, dhe jo për me i ble gjëra të ndryshme gjë që më vonë munden edhe mos me i përdor për lojë.